Më 11 nëntor në Paris mund të ketë një takim mes presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe atit të Serbisë Aleksandar Vučić. Mediumi sërpë Danas raporton se Vučić ka pranuar ftesën e Macron për të përcjell një tubim më 11 nëntor në Francë, me rastin e ditës armëpushimit të parë në luftën e parë botërore, shkruan Konta Plus. Kjo ftesë thuhet se i është dërguar dhe presidentit të Kosovës Hashim Thaçit. Kështu që Thaçi dhe Vučić mund të zhvillojnë takimin e radhës të tyre, por këtë herë jo në Bruksel, por në Paris.